poziție. Nu ca rrug që mund të blokohet përveç zonës ku mblidhen. Që ne s'kemi asnjë ndërmendje të jemi më të interesuar se Edi Rama për sigurinë e leadershipit europian dhe marrëvajtjen e samitit, përndryshe ne jemi kudo zotër të qytetit në zonat tjera. Një Rama dhe Çuçi. Dhe i thamë Edi Ramës, demokratët protestojnë në qytet, në shesh, por e din mirë që burimi i të zezave është në Surrel. E din mirë. Aty është nga atje burojnë të zezat e këtij vendi. Po prap, vendimi është për të protestuar në qytet. Policia, në qoftë se është e porositur që të përballet me opozitën, ka bën zgjidhjen më të gabuar. Opozita nuk ka betejë që nuk fiton. Këta njerëz që po votojnë sot janë me energji, motiv të shumë fishuar.